jemi me Hudin a.s. dhe popullin e ti, Ad. Në disa mësimet kaluara, i përmendëm ajetet e surës El Kasas, në të cilat ajete Allahu i madhrishëm në esodhi një piesë nga jeta e Hudit a.s. me popullin e ti. Tani, vazhdojmë me surët tjera, s'ka dyshim se në të gjitha surët ku përmendet rëfimi i Hudit a.s. me popullin e ti, ka gjëra që përsëriten. Dhe sikur se gjithë na e dim, përsëritje e një çështjeje tregon çka? Rëndësinë që ka, peshën që ka, vlerën që ka, rëndësinë që ka. Dhe mu për këtë shkak, Allahu i madhërishëm, jo vetëm në rëfimin e Hudit a.s. me popullin e ti, po edhe sikur se e kemi pa në rëfimin e Nuhit a.s. me popullin e ti, edhe si do e shohim në vazhdimësi me të gjithë pejgamberët, këtë çështje që përsëriten dhe me to fillon komunikimi dhe biseda e pejgamberëve të Zotit me popullin e tyre, janë statike, janë të pandryshueshme, që nga njeriu i parë Ademi a.s. e deri tek pejgamberi i fundit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu ka me vazhdu deri në fundin e kësaj dynjoje. Tani, rëfimet kuranore mbi Hudin alaihi salam gjenden edhe në surën Ash-Shu'ara. Ash-Shu'ara, sureja që flet për poetët. Fussilet, sureja që sharimet e Allahut në këtë sure janë të qarta dhe të prera, dhe në surën Ahqaf. Sure Ahqaf, zaten është quajtur sure Ahqaf me emrin e një vendit, i cili vend gjendet në gadishullin arabik, respektivisht gjendet në Jemen. E ky vend që quhet Ahqaf, në këtë vend ka jetu një popull me emrin Ad, për cilin jemi duke folna, populli Hudit a.s. Andaj, sot do mundohemi që të ndalimi në surën e Shuara, ku Allahu i madhërishëm flet për Hudin a.s. dhe popullin e ti në parafërsisht 18 ajete. Nga jeti 123 deri në jeti 130. Pra, këto ajete, në 7 ajete, po, 17 ajete, se edhe 123 bon 18. Të cilat ajete vazhdojnë dhe na japin një pasqyrë të një debatit të rëndësishëm për plot mësime dhe porosi mes këtij pejgamberit dhe popullit të tij. Këto ajete fillojnë me faktin e prezentimit. Çdo ta kemi parë, njerëzit prezentohen. Unë jam Bekir Halimi. Unë jam Hasan Hiseni. Edhe Hudi a.s. kur takohet me popullin e tij, edhe pse populli i tij atë e njeh edhe më harët, mirë po tash kur e merr një detyrë të re nga Allahu i madhërisëm, u prezentohet, u paraqitet atyre, unë jam Hudi, po jo si kam qenë deri tash një prej jush, tani jam një njeri që ka marrë përsipër një detyrë, një përgjegjësi, dhe ka marrë përsipër ta përcjellë tek ju një mesazh. Ju e dini gjithë se me vdekjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam mbyllet vargu i pejgamberëve të Zotit që Allahu i madhëshëm i ka zgjedhë që ne përmes tyre me përcjell mesazhet e tija njerëzimit.
Mirë po, me vdekjen e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, detyra dhe përgjësia e bartjes së mesazheve të Zotit, këtë rast nuk i marrin këta njerëz mesazhet nga Zoti drejt për Zotit e mia për cilët popujt e tyre, po e marrin nga libri i Zotit që është Kurani, libër i cili është shpallje e fundit, vula e të gjitha shpalljeve dhe me vlerë, me relevancë deri në ditën e gjykimit. Dhe normalisht, krahas Kuranit janë edhe porositë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Kështu që ne muslimanët, sidomos hoxhallarët, sidomos ulemat, e kanë detyrë dhe obligim pas pejgamberëve të Zotit që ata ta përcjellin mesazhin e Zotit tek njerëzit. E kemi thonë në disa derse të kalume, po du me përsërit për me kuptu une, për vete, po edhe ju që një këtu, nuk ka pozit më të madhe dhe më të mirë dhe më të lavdishme që Allahu ja jep njeriut në këtë tokë pas pejgamberëve të Zotit, se sa me pas pozitën e dietarëve që e përcjellin mesazhin e Zotit të popullit. As me qenë mbret, as me qenë perandor, as me qenë i famshëm, as me qenë i pasur, as me qenë yll, çfar do lloj relevance, vlere që mundet me pas dikush sot në botë. As njëra për tyre nuk është ma e madhe se sa me qenë dietar, trashëgimtar i pejgamberëve të Zotit dhe që e ke marrë për sipër rolin dhe detyrën me përcjell mesazhin e Zotit të popullit. Shifni tash, shumica prej neve, përfshi edhe shumë hoxhallar, edhe shumë dietar sot, e kanë marrë këtë amanet, ama një shumicë prej tyre nuk kanë fuqi imanore, fuqi shpirtënore, për me e që këtë amanet në vend. Gjatë rrugës lajthit, devion, nga amaneti që e ka marë, ja e braktis, krejt e lënë gjysëm, punën e hoxhallëkut, punën e pozitës e dietarit, ja prej në start, kur fillon për cilin e mesajit Zotit të populli, e lejthit atë, e devion atë për tja përshtat dëshirave, tekave të xhamatit, të shoqërisë, të pushtetit, dhe në vend se ta thuash të vërtetën që ta kalon amanet Allahu i madhrishëm, atë që e ka Kurani mbrenda vetes dhe atë që e ka Suneti mbrenda vetes, ti vazhdon me fol atë që i pëlqen xhamatit, atë që i pëlqen popullit, atë që i pëlqen pushtetit, edhe pse ajo që ti e thua ka mundësi me ardhë ndesh me atë që e ke marrë si amanet me përcjell nga Kurani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dikush që në fillim e kupton si një profesion, një vend pune. Bohem imam, bohem muezin, bohem muallim, bohem hatib, që të marrë një rokë. Edhe kjo është devalvimi më i madh që i bëhet kësaj pozite, kaq të lartë që Allahu e kalon këtë botë pas pejgamberëve të tij. Kjo është devalvimi më i madh, sepse realisht kjo pozitë nuk është profesion. Edhe mu për këtë shkak, shumë kushi prej neve që janë këtu në xhami, nuk janë të gatshëm që një fëmijë prej familjes së tij me sakrifiku edhe me bu hoq. Se realisht me e përcaktu një prej fëmijëve tu me bu hoq, do të thotë mi ia dhon një detyrë shumë të madhe, edhe me elon si në për ushtri, kur i bëjnë ato përgaditjet
e njësive speciale që, që i thëjnë është një test për testeve më të rëndësishme, me lonë bjetis. E hudhin midis bjeshkës malit, edhe pakun një farë mjetit të rëndësishme me vete, edhe ti mbjeto aty. Kështu është thot me qenë hoqë. Hoqë i cili amanetin e ka marë edhe e qonë pa e ndryshu heqë. Edhe pa e përfil presionin që mund t'ja bën gjemati, apo mund t'ja bën pushteti. Pa i vazhdojnë me thonë të vërtetën, tu e ditë se ta thuash të vërtetën sot, është kak që me i humbë shumë miqë, edhe me prodhu shumë armiqë. Sepse e vërteta është e rëndë edhe është e hidhur. Edhe shumë kushit i pengon ajo për t'ja thonë në sy, edhe për t'ja paraqit atë ashtu siç është e vërteta në formën originale të vetë. E tani, megjithse është e vështirë si pozitë, ajo të njëjtën kohë është pozitë e madhe. Megjithse nuk është pozitë e leverdhishme ekonomikisht, është pozitë që t'jep një autoritet edhe një mirëqenje, edhe një komoditet, edhe një rahati, të cilën nuk ka mundësi me pas asë një mbret. E them ketë që juve që një pak matë rije, që i keni fëmit matë vegjel, ta kuptoni se në momente që ti e vendosë me bo një djallë hoqë, realisht ki sakrifiku shumë, mirë po ajo sakrificë ka me të këthy me bereqet ty njëtë, ka me i këthy edhe ati nëse ajo normalisht i përmbahat sinqerisht këti amanetit. Dhe andaj, Allahu i madhërishëm prej kësaj kategorijet njerëzve, i ka marë, e ka marë një zotim për e tyre, zotim i cilin vetë vete ka dy pjesë. E para është, letu bejjenun në hulin nasë, që të vërtetën e cila gjindet në Kur'an dhe sunet për nga meri së Allahu a.s. t'ja sëqaroni njerëzve, t'a publikoni atë, t'a thoni njerëzve, t'a mësoni njerëzve, në vazhdimësi, kjo është e para. Dhe e dyta, ola të këtu mune, të mos e fshehni atë. Të mos e fshehni atë, dhe mes parës dhe dytës, është pozita e gjambazit. Është një shprehje që të në populli i Shkupit e përdorë, se në gjuhën arabe gjambaz është akrobat. Në gjuhën arabe, gjambaz dhe më thonë akrobat. Ai që merë pjesë dhe më thonë në cirk, me ato levizet akrobatike tia. Që është gjambaz, gjuhën arabe. A të ne gjambaz në lidhet, ka një logikë të lidhjes, gjambaz është ai që din të manovronë dhe të manipulon momenti kur a e shet një mal, e zakonisht e kanë përdor për ata që kanë shit edhe blej bagti edhe kafsh. Sepse, në pazarin e gjelbërt, ka hapsir për manipulime, po ka mundësi edhe let mu zbulu. Ama të tërktia me bagti, hapsira për manipulim, për manovrim, për mashtrim është edhe më e madhe. Asone se kam ditë, mirë po pastaj ko paskoje të ndetë me njerës për e kuptue se do thotë kafsht shumë shpejt humbinin veç me bartje nga fshati, nga bjeshka, për kujt e bijeti një lopë deri në pazarin e bagtist i humb me dhjetra dhe qindra kilën do shta. Të e blen atje, kër e merë në vend, kër dhe bishtone, e ki hub, dhe më thonë, një sasit madhe të vlerës asaj baktije. Andaj, këti njerit janë thonë gjambas. E tash, mes detyres par për ta publiku të vërtetën dhe detyres dytë për të mos e fshe atë, sepse në shumë raste dhe momente, thënja e të vërtetës ka mundësi me të kushtu, me qka? Me jetë. Me jetë. Po këj njeriu, i cili është i gatshëm me rrezikua dhe jetën e vetë, të e thonë të vërtetën,
Çfarë pozite ka? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë dhe këtë hadith shumë herë e kam përsërit dhe e përsëris tu ja thonë vetë vetës fillimisht e pastaj edhe juve se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë Sayyidu shuhada Hamza. Zotriu i shahidave është Hamza radiallahu anhu. E dini rëfimin e Hamzës radiallahu anhu, guzimin e ti, heroizmin e ti, sakrificën e ti, dhe normalisht gëzimin e mushrikëve dhe qafirave me vrasjen e ti. Radiallahu anhu wa ardhah. Dhe të ajo është zotnia i shahidave. Ma i miri për shahidave, a shahidat janë gjithashtu të një grade shumë të lartë në xhenet, e ma i miri për këtë shahidave që në ka Hamza radiallahu anhu. Shifne, kjo është Hamza radiallahu anhu ka t'i pare të urtësis, të menquris, të vendoshmëris, të guzimit, të heroizmit, t'i pare që du t'mi pas krejtëna. Krejtëna. Edhe mos me nënshmu as ku shpineve vetën e vetë, edhe për një grusht lirash me shqit vetë vetën. Mes të parës dhe dytës, të kjo hadithi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zotëria i shahideve është Hamza radiallahu anhu dhe njeriu i cili ngritet para një pushtetari zullumqar dhe e këshillon atë. Ja thot vërtetën. E këshillon atë i vetëdijshëm se kjo këshill që ky dietar, ky njeri, ky besimtar ja jep atij pushtetari ka mundësi me kushtu edhe jetë. E ky qohet me gjithë se e din se rrethonat janë të elektrizuar raportet, rrethonat, zullumi, ka arrit kulmin dhe ki përsëri ka fuqi, shpirti i ti dhe ka vullnet dhe energji me uqu edhe për para me thonë ati se ti që këtë jetë e bo gabim, kjo është zullum, kjo është e palejushme, kjo është gabim me e këshilue ashtu si që e ka detyrë dhe obligim çdo dietar me këshillu çdo pushtetar zullumqar, e ky pushtetari nga inati dhe hidhrimi i tij për këtë këshill që ja dha ky dietar në oborin mbretënor të tij e vendosi me mbyt dhe mbytja ta. Që kje dinte se kjo fjalë që ai ka me thonë ka mundësi me kushtu me jetë. Mirë po e tha, edhe ai pushtetari zullumqar vazhdoi me zullumin e tij edhe e vrau. Që ky njeri e ka pozitën bashkë me Hamzën radiallahu anhu, që është zotnia e shahidëve. Kjo pozitë ka qenë e madhe që Allahu i Madhëshëm ja jep dietarit i cili e thot të vërtetën mes të parës dhe dytës, sqarimit të vërtetës dhe mos fshehjes së vërtetës, është ajo që Allahu ja ka thonë wala tashteru bi ayati thamanan qalila, mos gaboni që argumentet e mia fen time ta shitni për çmimet vogla dhe të ulta. Tash dikush pak për shaka thot, domethën me shit shtrenjt bojka. Po, me shit shtrenjt ban nëse jep jetën tonë. Që kjo është po, ama kur gjokë për kësaj dunjoje, nuk i drejti me shiit fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse asgjë për të mirëve të kësaj dunjoje, nuk është aq e çmueshme, aq e vlefshme, aq e shtrejnët që mundet mu pagujt e vërteta që është në Kur'anin fisnika për në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shifne dhe thot, kjo paralele shumë e madhe dhe shumë e rëndësishme. Pejgamberi të Allahut e morën amanetin dhe elhamdulillah. E kemi pa te Nuhi a.s. 950 vjetë. E shohim në vazhdimësi të Hudi a.s. nuk e dimi sa vjetë. Dhe do e shohim të gjithë pejgamberët në vazhdimësi.
se ata kur e morën këtë amanet, i ndejtën besnik këti amanetit. Edhepse, ka pas pejgamber që janë vra në detyr, janë vra të e kry misionin e pejgamberis. Mirë po ata se kanë pas një jetë kur me lanë gjysëm këtë amanet edhe mos me përmbush këtë detyr, këtë mision, asë njave. Dhe normalisht kanë pas momentet e ignorimit, e shpërfilljes, e torturës, e maltretimit, po këtë kjo, asë njëherë, si ka sjellë në dyshim të pejgamber, se ky amanet, ky mesaj që kanë marrë nga Allahu i Madhëshëm, kjo pozitë, ky mision, nuk i avlen që këtë jetën tënde me hargju për te. Kur njëherë s'ka ndodhur. Dhe më për këtë shka, kur Allahu i Madhëshëm pastaj në disa sure tjera fletë për pejgambert, një grumbull të tyre, në fund thot shtu, ulaike alladhina hadahumullah fabihudahum iqtadih. Këta janë pejgamberët që Allahu i ka udhëzuar, edhe këta duhet me qenë modeli yt. Pra unë si hoxh, edhe ti si besimtar, unë edhe ti edhe këtë na, modelin tonë e kemi tek pejgamberët e Allahut të Gjallë. Edhe nëse ata kanë pas qëndrueshmëri, rezistencë, insistim, sabër, angazhim të pandalum, përdorim i të gjitha metodave të mundshme në promovimin e vlerave të islamit, edhe ne do të jemi pas ardhësit e mirë, të këtyre para ardhësve të mirë, atëherë kur edhe na në vazhdimësi, do e përcjellim mesazhin e Zotit tek njerëzit dhe do punojmë pa ndal vitën dhe natën, pa e mendu kur pushimin e vikendit, pushimin e vitit, pa e mendu kur penzionimin, sepse kreti jeta jon është vakëf me angazhimet tona, që sidomos ata që vendosen të bëhen hoxhallar, si që thështë rahmetliu, miftiu i Sanxhakit, Muamer Zukurliqi, Allahu e mëshiroft dhe me shpërrimet të mëdha të gjennetit e gëzoft, thejke me një vend, edhe pse ka qenë mosha jonë një vjetë pak ma i vjetër se na, thështë që nga momenti kur prindrit e vendosën me mqunë me drese, me mbohoqë, unë e kuptova se kretë jeta ime dhe angazhime të mija, janë vakëf për Allahun dhe Gjelal. E kështu është kuptimi i sakt i pozitës hoqë, që këtë jetë ajote du të me qenë në shërbim të islami dhe në frimën e fundit. Ska këtu, as vikend pushim, as pushim vjetor, e as penzionim mas 64 vjetëve, apo 35 vjetëve pun, ska. Sa të kish fuqi, sa të kish mundësi, sa të kish hapsir, ti në vazhdimësi duesh me e shërby islamin dhe duesh me amësu njëzve fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kështu atëre, tamam, e ke marrë këtë rrugën e pejgamberëve me seriozitet, edhe e përcjell këtë amanet me seriozitet, edhe për sëri në fund, ngelesh me një frikë, a thu val, une ja kam dhonë hakin këti amanetit ashtu si duhet. Kur e tham këtë definim, këtë formë, edhe kur e shof atë që bëj une dhe atë që bëjnë shumë hoxhallarë dhe atë që bën gjematin në shërbim të islamit, tham subhanallah. Sa dalim i madh është mes asaj që e pretendojmë edhe asaj që duhet me qenë edhe asaj që është. Realisht do thotë dobësia është shumë e madhe. Allahu na fort e na forcoft e na shfryzoft në vazhdimësi për ta shërbi këtë fe dhe këtë din dhe këtë amanet në formën më të mirë të mundshme. Pra edhe na, si kurse gjithë pejgamberët që në takimin e tyre me popullin e vetë prezentoheshin se unë jam Hudi, që Allahu i Madhërisëm e ka dërgu si pejgamber,
sikur se tha, kedhebet Adun el Murselin. Populli Ad ishte një popull i cili jo veç Hudin i kishte përgjënjështru, po edhe para ti për nga mërë kishte përgjënjështru. Tabjat i keq i këti popullit që shumë për nga mërë me i kundushtu dhe me i refuzu. Sot, në prizmën e kësaj që na e lezojmë në këto surat të Kur'anit për raportet e popujve të pejgamberve me pejgambert e tyre, vim edhe në bot ma e qartë edhe kemi ma letë me kuptu pse njerëzit mërin këtë pozit të refuzimit të dëvërtetës, kundështimit të asajnë të cilin i thëtë Allahu, krijuesi i tyre. Edhe pastaj e kuptojmë se njeriu qenë ka shumë e mundshme, shumë e sakt, edhe vërtet, që çka e bën ai vetë vetes nuk e bën askush. Si ai e ul veten e vet nga pozita në të cilën e ka ngrit Allahu në pozitën më të ultë mundshme, veç ai ka mundësi më apo vetes. Me pas sy, dhe mës me pa dilin me sy, me pas vesh, edhe mës me mujtë të vërtetën ti me ndëgju, me pas zemër, dhe mës me mujtë me ndje të vërtetën, kjo është me të vërtet një mjerim shumë i madhë, që fatkesisht një pjesë e madhe e botë sot për 8 miliard njerëzve, janë në këtë situatë, janë në këtë gjendje. Po, këta pse janë kështu, kanë qenë të kaluën, kur janë ballafaquar me njerëzit më të ditur, më të aftë, edhe më të mirë se na pejgamberët e Zotit, edhe do jenë të atill edhe tash me ne, ku na nuk i kemi aftësitë e pejgamberëve. Pa nuk është diçka e re. Ama, ajo që nuk na falet, është neve që themi vetës besimtar, neve që themi vetës hoxhallar, neve që i themi vetës aktivista, neve që i themi vetës shërbyes të islamit, neve nuk na falët çka plogështia, neve nuk na falët dembelia, neve nuk na falët letargjia në të cilën fatkesish peshere i gjithë gjemati me hoxhallare, me aktivista, me gjemat, i kap letargjia dhe gjumi dhe nuk shef një loj entuziasmi, një loj vullneti, një loj energjie pozitive, aktivizëm në zgjimin e njerëzve nga gafleti, hapja e syve për ta pa dilin me sy, hapja e veshve për ta kuptu të vërtetën me ndëgjimin e tyre, dhe hapja e zemrës, që është edhe më e rëndësishme, për ta pranu këtë vërtet dhe për të zonë vend kjo e vërtet në zemrët e njerëzve tonë. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala në këto ajete, pra, fillon me këtë raport negativ të popullit të ti, me gjithë pejgambert, përfshirë edhe Hudin alayhis salam, se ata nuk dojnë meni për atë në të cilën i fton Hudi alayhis salam. Shifën, subhanallah, me konë se une si hoxhë dhe ju si gjemat, gjeni presion pak matë madhë, ose refuzim pak të matë egrë, për shëqërisë të cilë njëtojmë na. Pikpyetje e madhe dhe pikqudice se sa na kishim me pas vazhdimësi në të qenërit hoqë edhe gjematli. Pikpyetje. Pse e kemi po. Atër, kur dikun është tërngu pak, e është të zulumin dhe muslimanve, muslimant u mbledhen më njëherë. Unalën aktivitetet, unalë gjemati me shku në gjami, unalë shkrimi për islam në rjetet, unal krenari, unal guximi për të kundërshtu, op, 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 ketë i ullën kokët, ose shumica i ullën kokët, shumica e heshtën zonin, shumica undalan edhe u pasët, dhe thëtë, Allahu të e pa dopsin ton, edhe së përna qënë shtërëngimet mëje, sepse, do shta dikush për neve, ose shumë kush për neve, do të zhvisheshin nga çdo nga çdo veti dhe veçori e islamit me të cilën ne sot krenohemi se jemi në bollëk dhe rahati, që nëse do të ishte kon sprova më e madhe pikpyetje. E tash,
Pse zakonisht popujt kundërshtojnë të vërtetat? Edhe prej kësaj e marim një paralel, edhe na e kena kuptu vazhdimisht këtë situatë. Sprovat, vështirësit e që i përjeton një njeri në vazhdimësi dhe kur e shef se është i pa aftë me zgjidh problemin, atëherë mundohet me qenë i mirë me Zotin edhe mundohet me qenë i mirë me vllahun e tij. Ama në momentin që ndryshon gjendja edhe jepet një hapësirë edhe një liri, atëherë ai njeri fillon edhe azdiset i themi na. Fillon do thot edhe e ndjen veten sikur se s'ka nevojë as për Zotin e as për vllahun e tij. Do të cilët me arogancë dhe me ndje madhësi ndaj Zotit, hasha vë kella Allahu na rujt, është cilësi shumë e urtë, që si takon njeriu me pas asi raportin me Allahu në gjelal, po të njëjtën cilët edhe me vllahun e tij, me arogancë, me ignorim dhe do të përbuzje të tij. Mirëqenia ekonomike, rritja e standardit, rahatia, komoditeti ekonomik, fuqia ekonomike, fuqia shkencore, fuqia teknologjike, shpeshere din të bëhen shkak të ushqimit të mendje madhësis, arogancës dhe agresivitetit të njeriut, karshi Zotit dhe karshi njerëzve tjerë. Edhe kjo është po të populli i Hudit të Adi, që në këtë ajet e përmen Allahu Subhanahu wa Taala disa pjesë të zhvillimit qytetërues që kanë pas ky popull, ndërtimin e godinave të mëdhaja në për kodrat e qytetit, që ato të shihen prej larkë, se do më thotë na jemi një qytetërim i zhvilluar, kemi ndërtesat të mëdhaja, të ndërtuara mbi kodra që të shifen nga larkë se na këshire kena mri. Ajo që ndodhë sot, ju e dini për shemë njëra për garave që e bën shtetet e botës në përgjithësi, janë rokaqiet që shtetet e ndryshme të botës bëjnë gara me styra. Kullat binake të New Yorkut kanë qenë për kullave të para ma të larta në botë. Pastaj kullat binjake të Kuala Lumpurit të Malezis kanë qenë më të larta. Pastaj të Hong Kongit, më zgabofsha, kanë qenë më të lartat. Deri sa u bo Burgjul Khalife, dhe thot kulla prej kullave më të mëdhoja në botë me sa e dione, që është në Dubai në Emirate. Edhe në përmes tyre kullave, të cilat në mrenda mund tjene dhe boshe. Katet të shumë të të këtyre kullave më s'ken as kompani, as banesa për banim, po në përmes këtyre kullave të mdoja, edhe sot shtetet mundohen me të regu e përsim. Edhe njëra prej prapavijave, do thot në përplasjen mes ideologjive të ndryshme të botës, shkatrimi i kullave binake në 2001 e ka pas edhe këtë filozofin brenda saj. Nëse është simbol i një fuqie, shkatrimi këti simbolit dhe do shkatrimi kësaj fuqie. Kjo kom pjesë e përplasjes. Kush e ka bo, si është bo, qka ka të vërtetën në që thuët, qka është verzioni alternativ i asaj që thuët publik, kjo është mabet i madh, i gjanë, që ketë ju keni lezu, keni ndëgju dhe normalisht, na dhe shumë vjetë me folë, s'kena mundësi me rumë blaksu. Nuk është qëllimi me bo vlerësimin qka është e sakta, qka është e gabuara, po du të themë se me tërheqë një paralele pre asaj që ka qenë populli Hudit a.s. Adi, i cili ka ndërtu një qëtu godina të mëdha, po në për kodrina të larta, që kur ta marsh atë godin të madhe para shumë mija viteve,
me atë teknologji që ka ekzistuar atëherë, e vënduar mbi një kodër të naltë që duket godina dhe më e naltë që ku ta shofin kalimtarët, karavana që qarkullojnë aty pari nga lark, flasin se ky është ai veni i andrave. Edhe për shembull, ju e dini gjithë, megjithse shqiptarët kanë merak me isha arabt shpeshherë në rrjetet sociale, po kur vjen puna e turizmit ose kur vjen puna me kallëzu se ata kanë pare edhe kanë ecë botën, destinacioni më interesant edhe më i përfolur edhe më reklamuesi i tyre është me shku në Dubai. Edhe pse ata i shajnë arabta, më hapet, edhe kur shkojnë në Dubai, këtë bëjnë foto edhe nxjerrin në për profilet e tyre dhe mundohen me tregu se ona që kam shkel këtë vend që është vendi i ëndrave. E njëta filozofi, e njëta logik. Në përmes ndërtimeve mega konstrukcione, që i quajnë tash në gjuhën e inxhinjerisë, mundohen me tregue zhvillimin teknologjik që e kanë dhe fuqinë cilën e kanë, dhe në përmes kësaj fuqie, ata realisht e ushqejnë egon e tyre dhe bëjnë zëvendësimin. Vend se kjo ego e tyre t'i nështrohet madhnisë Allahut, a madhnia Allahut është e pakufishme, ata duke ushqy ego e tyre me kësilloj zhvillime teknologjike, të cilat me gjithë se janë mega konstruksione, përsëri janë shumë dëvogla në krahasim me atë që ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse një diell që na e shohim me sy, e kemi vështirë ta përthekojmë me studim edhe me perceptim, e mos flasim të kemi fuqin për të prodhu diçka të ngjashme me diellin. A gjithë na e dim se dielli dhe planetet përreth tij janë një sistem diellor në galaktikë e cila përbohet prej shumë sistemeve djelore të tila, ku djeli dhe planetet të rëfti janë shumë matë mëdhaja sësa këto që kemi e i shofim na. A këtu, në këtë sistem djelor, gjithë ju e dini dhe keni po, se toka është prej planeteve matë vogla, në kosh ma e vogla, ama është prej planeteve matë vogla, krahasim me shumë planetet tjera që janë shumë fish më të mëja se toka. Tash, të posë pasu shketë këtë fakt ti me një mega konstruksion që ti e bon, ta ushqesh e gontone e ta futesh më një lavirint të spostimit, besimit në Allah si krijues absolut e të fillosh të adhurosh vetë vetën sikur se je dikush e meriton gjatë tillë, kjo është gjithashtu prej çmendurive më të mëja që fatkesisht i bën njeriu dhe i ka njeriu. Edhe kjo është argumenti që ata e kanë përdor në komunikim me Nuhin, me Hudin alayhis salam. Ti neve po na thirrni besim, po shifena ku na mri. Shifena ku na mri. Kur kush para neve se ka bërë këtë gjë. Do thotë na kemi vlerë, na kemi dituri, na dim, kemi fuqi. S'kemë nevojë mi besu për kujt. Të e pas parasysh këtë argument që e përdorin ateistat, që e përdorin materialistat, vinë tërmetet, e dridhin këtë atë që e ke prodhute, për sekund, të e ke ndërtu me vite, vinë tërmetet me një urdhën të Allahu Dhul Gjelal, me një sebeb për sebebeve që Allahu e ka caktue, mbrenda tokës, me ta dridh e me ta shkatrue për disa sekunda krejt atë që ti është dashë 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, 5, me ndërtue, me qindra punëtor dhe me qindra, dhe thot, investime. Kjo është ajo që fatkesish ku njerëzit si kuptojnë argumentet fetare, atë që thot Allahu në Kur'an, dhe atë që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithet e tija, vinë këto momente për me të qelë sytë me zorë, që ta kuptojsh se nuk ban ti mi dhonë vetës të drejtë mu balavacu me talje me Allahun e madhrishëm. Sepse fuqia e ti është absolute,
Edhe shifna, kjo përsëri është më shirë, me gjithë se për shumë tërmeti që ndodhi sot në mëngjesin e hashëm në Turqi edhe në Siri, është shumë i madhë. Dhe numri viktimave, ajo që une muj me perceptu për asaj që kam pa për numrit madhë të ndërtesave që janë shkatru, kam i qenë me 10 ramia. Me 10 ramia. Është katastrofal. Me gjithë atë e shumë i vogël. Me gjithë atë e shumë i vogël, krasim me fuqinë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pse kjo për me mamush me në mua dhe ty, edhe pse na jemi të bindur, po njerëzve si këta që mendojnë se teknologjia, shkenca, fuqia, ka mundësi ata me imbrojt, ose ka mundësi me qenë e mjaftueshme për ta që ata me kundështu besimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe nuk mjafton. Nuk mjafton se s'ka gjë që i del karshi këtij vendimi të Allahut xhelal. Edhe para mendoni, do thotë niveli i tërmetit që ndodhi sot në mëngjesin e hershëm në Turqi me epiqendër në Kahramanmaraş, një qytet për qyteteve jugore të Turqisë, ka qenë 7.8, edhe pse dikush thanë sabah dhe 8.1 ka mujtë me qenë. Po ajo që është përhap në për ato aplikacionet e matjes e tërmetit, 7.8 ka qenë. Para mendo me qenë më nartë. A mundësia me qenë më e madhe është, me sa e di une, do më thonë në botë, deri në 9 balë të Richterit ka pas tërmetit, me më zgabofsha 9.3 balë ka qenë e Japonisë. Po që ati pari? Thuhet, me atë që kam dëgju në emisionet kërë u bashin në rastin e tërmeteve të mdoje, po edhe në para 2 viteve atëra sa i voni tërmeti i Shqipërisë, thua është se deri 11 gradë e përpjet, qka është bi 11 gradë logaritet tërmet apokaliptik. Në më parashit se kiameti kam i pas 12 gradë e përpjet. Nëse ka 12 gradë të Richterit, dhe më thonë, tërmeti peshë, atërë ma kiameti është aja. Ta 7.8, të më në isha fut teqit. Ndoshta pas disa viteve, nëse njerëzit shkojnë të uprish, i bot 8, bot 8.1, 5, bot 9, bot 9.5, bot më ki shkojnë të rritë, vetëm se aqë sa ma shumë ka me shku i nati njerëzve, të u rebelu kashë i Allahot, dhe të e paracit vetën si rivalë, hasha o kella, edhe pse s'ka mundësi asë njëre njëriu tjetë rival, po do të mendonë se mund t'i bënë rivalitet Allahu dhe madhinisë të ti, ka murit numri i gradave të tërmetit për me jamush mendjen se cilit se me Allah nuk luhet. Për gjërave shumë interesante që lezova pak më parë se marë në dërës edhe publikova Shqip, po të regonë një djali thot, kur filloj tërmeti, fillu njëzit me bërtit, normal. Reagimet histerike, reagimet të pa kontrolu, me se cilit njëri i ndodhin. Thot, dola ndritare dhe po shof ullurimin e njerëzve dhe po bërtas, po tham, ke biru, thoni Allahu Akbar. Thot, i pari që tha Allahu Akbar, kom shia im që diri parë gjithë të ka jem ateist. Edhe qështu ka me shku. Edhe qështu ka me shku. Ska mund si ndryshe me shku. Se këta e në ateist, deri sa se shohin e vetën ngusht, se si kur të është edhe e fjallë, e argumentu me shembuj praktik, ateisti ma i madhë, kur hip në aeroplan, edhe fillojnë dridit e aeroplanit përshka kushteve klimatike, edhe ati isti maj madhë ati bëhot besimtar. Kjo është edhe Allahu, këtë e ka të regu në Kur'an, shumë për para. Se ateizmi, realisht, është inat, është ndjenje emocionale, s'ka lidhje me bindje, s'ka lidhje me argument, edhe pse ata mundohen me të regu se kjo është rezultat i shkencës, se zbulimit shkencës, s'ka lidhje. Atë janë emocion, janë ndjenja. është moment emocional që njëtën një njeri përshka këtë paknacive të veta, përshka këtë mendjelesisë të ti, përshka këtë arogancës të ti, përshka këtë
Ndo një momenti personal që ka pos medikan, dhe tash kret atë nervoz, atë irnim, atë inat, e qëtë të Zoti, sepse Zoti se a këthen ati më një herë. Se a këthen ati më një herë, sepse Allahu i madhëshëm jep shans, e shans, e shans, e shansa, njeriu që të kthehet e të pendohet, edhe me kufrin e parë nuk e shkatron, as me dytin, sepse Allahu dën ata të pendohen edhe të kthehen. Edhe andaj këta njerëz me kësi lloj karakteri jo stabil, të e ditë në vetën e tyre, për shkak se ADN-ja e tyre këtë e konfirmon se Zoti është i drejtë edhe i mëshirshëm. Edhe ma letë e kalon me Zoti se me këtë qertë, edhe pse ti gabimin matë madhë ja bën Zotit. Po për sëri, me konë që na njerëzit, gabojmë ndaj njerëzve si që gabojmë ndaj Zotit, njerëzit na këshin angër gjallë. Ama pse Allah është i drejtë edhe i mëshirshëm, ai e toleron edhe gabimin ma fatal që mund të bësh ka shi ti. E këtë njëri e din, se kom brenda ADN-së të ti. Edhe andaj kësi momente të mungesës stabilitetit si karakter të ti, ai atë idhimin e ti e kalzon ka shi Zotit, sepse zgudon me kalzu. Ka shi njeri, se njeri i hinë dajak, i hinë shkop, ja kalzon qefin, a Allah, ja, i e pëshansë, hajtë se hajtë se si në të rëzi, shko këthjelu, shko edhe pak pjeku, shko edhe pak rritu, shko edhe pak kuptoj gjënë më mirë, do vinsh edhe do kthehesh të une. Ande janë e këto momente shumë interesante që përmenë në këtë debat të Hudit me popullën e ti, dhe normalisht argument i cili nuk i ndimon ata dhe nuk i mbron ata, po vazhdojnë debatje dhe me pjesë tjera. Kjo është thjesht një rezume e përgjeshëm, pa hyja në ajetet konkrete që përmenden këtë të fakte në këtë debat, këtë biset që ka Hudi a.s. me popullin e ti. Normalisht, na do vazhdojmë me rëndesin e arshëm me pjesën tjetër, pa ajo që dua ta them e thash në fillim, po dua me përsëritë njëherë, edhe neve, sot në shekullin e 15 hijretit, edhe neve sot në shekullin e 21, na mungon ky debat mes neve, të shkimtarve të pejgamberëve, me ata refuzues edhe kundërshtues të pejgamberëve. Në mungon debati, në mungon ballafaqimi, në mungon përballja me to, edhe si kurse mjaftohemi gjithë na me kujdes për veten tonë dhe s'na intereson se çka ndonë të botë, a na jemi garantuesit e zhvillimit të jetës në botë, na e kemi marrë përsi për detyrën e të qenurit dëshmitar të këtyre ndodhive historike që kanë mendodhë dhe për to kena me dëshmu për Allahu Subhanahu Teala. Faktikisht, na e kemi ullë vetën nga pozita, si në kanë ngritë Allahu, e kemi ullë shumë poshtë. Edhe kjo është arsyeja kryesore pse na si musliman sot nuk kemi të udhëheqë botën. Pse na nuk dëjmi. Jo që s'dojmi na me fjallë këtë dëjmi, po angazhimi jonë, sakrifice jonë është aq e vogël, sa që te me kaq sakrifiz ti një kompanise në qënë për para, jo një umet. Ska mundësi. Për ta thonë kështu ma qartë, isha një ditë më një bisedë private, e dini pse na se u dheqin botë nësot muslimat, sepse shumice dërmuese muslimave se janë kaqën me dhonë jetën për fejë. Dhe ma bejtja shumë i qartë. Nëse na krejt, si i pari dhe i fundit nuk imi të gashëm edhe jetëm me dhonë për fe, atër kjo fe s'ka mundësi më qenë sundimtarë. Matematika është e thjeshtë. Nëse ti dhimën 5 euro mi dhonë për Allah, ti s'munësh kur me udhëheqë botën. S'munësh. Se botën Allahu ja e pa ti që punon edhe sakrifikon. S'ka shansa me adhonë dembelit, me adhonë ati që e lakmon dë njënë edhe me nëntë gërmlon për të mireve të kësaj bote. Ajo që kam bet nga kjo sura dhe këto ajete, vazhdojmë insha Allah tala me to në desin e arshëm, duke lutë Allah në e vjetë dhe vishme dhe veprat mira, në e pësin qëtet në fjarë dhe vepra dhe ashtu se për në ka bashkua në këtë gjami, për të imsuar të ajete kuranore dhe porusit për tyre, lusim Allahun e madhëshim që në bashkon më këta pengamertë Allahut,
në gjennetet e mëdha dhe të larta të Allahut, e në veçanti në shoqëritë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam.